Bashkia Shkodër ka nisur riparimin e stolave në pedonaren e Molos në hyrje të qytetit. I janë mbi 80 ulse që janë dëmtuar, ku në pjesën më të madhe shkaktari ka qenë dora e njerëzit, e cila nuk ka kursyer as këtë investim publik. Raste që po bëhen të përsëritura pasi edhe në muajin dhjetor të vitit të kaluar u krye një tjetër riparim i tyre. Drejtori i shërbimeve publike në Bashki Alfred Luleta ju bën thirrje qytetarëve të mbrojnë këto investime, pasi të gjitha realizohen me paratë e tyre si taksa pagues dhe çdo ndërhyrje shtesë arrit kostot. Jemi këtu duke realizuar punimet e riparimit stolave të pedonales Molës, një shëtitore e frekuentuar nga ma frekuentuar në qytet, ku po përballna her mas here me dëmtimin e infrastrukturës në mënyrë të përsëritur. Këtë rrallë po bëhet riparimi i stola, janë 80 stola që do të riparohen dhe dyhen për të këtu në gjenë e ma pashme, pasi janë dëmtu jo nga amortizimi, por nga dëmtimi të qëllimshët njerëzve, si së tash është rast i përsëritu. Organet dy zbatuese duhet veprojnë këtë drejtim, pasi këto punime po realizohen me parat e taksa për guzë Shkodran, me cilat mund të kishim ba riparime ose përmirësime të ambienteve tjera publike. Një apel Luleta e ka edhe për organet i zbatuese që të vënë para përgjegjësisë autorët e këtyre akteve jo qytetare. Pra ne bëjmë thirrje edhe herë qytetare, ju lutem të ruajmë punën tonë të përbashkët, punën publike, pasi është në kostë të tyre, pasi çdo përmirësim realizohet me taksat e qytetarëve. Dëmtimet e investimeve publike mbetën një shqetësim serioz për Bashkinë e Shkodrës, e cila ju ka bërë thirrje të vazhdueshme qytetarëve që të mbrojnë pronën e përbashkët dhe të denoncojnë çdo rast që konstatojnë. Riparimi i tyre ndikon që të rriten shpenzimet dhe ato para mund të përdoren për të tjera nevoja që ka territori, qofshin shërbime apo investime të reja.